Gjykata e Elbasanit ka vendosur burg pa afat për dy autorët e dyshuar të vrasjeve të fundit të ndodhura në këtë qytet, Gjuliana Hoxha dhe Oglen Halili. Dyshohet se vran me 20 korrik Emiliano Ramazani duke e qëlluar me breshëri plumbash në makinën e ti. Po ashtu pak ditë më vonë, dy persona dyshohet se qëlluan 27 herë me thik, 23 vjeçarin në regjisë runaj, pasi kishin konsumuar drogë. Nga jetimet rezulton se dy të rinë, Gjuliana Hoxha dhe Oglen Halili, kanë kryer vrasjet kundrejt pagesës. Edhe gjykata e Pogradecit ka lënë në burg 44 vjeçarin i cili masakroi për vdekje nënën e tij 70 vjeçare. Olsi Çekiçi, i njohur ndryshe si Lorja, pranoi autorsinë e krimit, por nuk shpreu pendes për vrasjen makabre. Fillimisht Olsi Çekiçi tentoi të vriste vajzën e tij 15 vjeçare, por ndërhyri gjyshja e cila mbeti viktimë në këtë ngjarje.